rikthyer në studio, jemi në pjesën e tretë, ku sapo kam pritur astrologja më e famshme në Shqipëri, Meri Sheu. Mirë se erdhe dashur Meri. Përshëndetje të gjithëve. Dhe jam e sigurt që mezi po presin të gjithë ata e tin takimin ton të hënave në pjesën e tretë të programit, mezi po presin parashikimin ton të yjeve për këtë javë, se sa yje do t'i japësh secilës shenjë. Interesante, shumë interesante, sepse dielli dje u takua në dash, është fut dielli në dash, shenjë ekspresive, energjike, shenjë pranverës, u takua me Neptunin dhe është sikur na dha një ëndër, një super optimizëm, fluturojmë në re, shohim ngjyra roz, jemi në ëndrat tona roz, por nga nesër takohet me Saturnin edhe gjitha këto sikur dalin në zhgënjime, manipulime, na bie optimizmi, ndjehemi shumë të zhgënjur dhe takohemi me realitetin e ashpër direkt. Saturni që na kthen me këmbë në tokë edhe ndoshta na tregon se realiteti nuk është aq roz. Kështu që gjithë do ta përjetojmë këtë javë, sidomos dashët, gaforet, bricjapët dhe peshorët, që janë 4 shenjat kardinale ku dielli në dash lidhet me këto, jo Saturni dhe Neptuni. Mirë, fillojmë me yjet. Le të nisim shenjat me radhë, shojmë. Fillojmë me dashët, që marrin 4 yje për këtë javë. Mirë shumë. Pavarësisht se realiteti do jetë njëherë me ngjyra, njëherë me zhgënjime, një realitet me detyrime të mëdha, përsëri dashët, duke marrë gjithë këto ulje ngritje, do kenë një javë intensive, kuptohet, duke qenë se është java intensive, mund të marrin një bonus të mirë në të enten të premten me takimin e bukur të Marsit në Peshk me Jupiterin në Gafore, dhe aty mund të kenë edhe një allazhverish të mirë. Një yll për demët, janë duke planifikuar për të ardhmen, projekte, punë, mendojnë kush do jetë hapi i tyre, sado që ta mendojnë sot dhe nesër do dali gjithmonë me e vështirë, do kalojnë nga optimizmi në zhgënjim, nga e bukura, nga premtimet, mund të ketë njerëz që ju kthejnë kurrizin, u mendojnë që nga e premtja ndoshta mund të gjejnë një rrugë kalimi më të mirë ose të gjejnë një dritë në fund të tunelit dhe mund ta shikojnë më me optimizëm atë projektin e tyre personal dhe të rëndësishëm. Pak ditë të binjakët janë shumë të rëndësishëm në këtë periudhë në jetën e tyre sociale, në çështjet profesionale, kanë takime shumë të rëndësishme, por këto takime nuk t'i bëjnë për zyra ose mund t'i bëjnë për evente, me shoqëri ose me prezantime shumë të rëndësishme, dhe aty nga duke ëndërruar një punë më me ngjyra mund të marrin ose të shikojnë një punë me përgjegjësi, ose dikush mund të dojë t'i kanalizojë në një rrugë me shumë përgjegjësi. Kështu që binjakët ta shikojnë me vëmendje, por e sigurt është që nga fundi javës do marrin lek, ose do detyrohen të ndjehen ose të kërkojnë lekun atje ku jo keq. Edhe për gaforet 3 yje. Gaforet duhet të kenë kujdes në lidhje me punën, pavarësisht se kanë 3 yje dhe është ai Marsi në Peshk, lidhje të bukur me Jupiterin e tyre në Gafore në 10-ditën e dytë, aty bëhet nami, mund kemi ngritje, optimizma, gjërat mund të shkojnë ashtu siç duan, siç i kanë projektuar, madje udhëtime, kontakte me jashtë, por të tjerët duhet të kenë shumë kujdes, sidomos lindurit në 10 ditën e parë, shumë kujdes në lidhje me punën, karrierën, përgjegjësi, detyrimet, dhe fillon një vështirësi ose një mur aty përballë, se ai aeroplani që ndeshi një mur atje, një gjë përpara. Kop, dhe shkojmë tek Luana. Luana, 5 yje, se do marrë me aeroplanin e Merit, 5 yje për Luana. Sepse morën një optimizëm shumë të madh në lidhje me ligjin, me çështje studimore, me punët me jashtë, ose takuan një njerëz që u dha premtime të mëdha. Këto premtime mbahen deri diku, por nga nesër ka edhe një realitet që ata duhet ta shikojnë jo vetëm roz, por ka një çështje që lidhet me punën dhe me ekonominë, ndoshta u rritet rroga, ndoshta dashuria fillon edhe u jep emocione dhe ambicie të reja, ose i nxjerr nga lodhja e përditshme dhe nga vuajtjet që kanë pasur këto kohë. Pra dashuria mund të jetë pika e tyre e fortë. 2 yje për fytyreshët do ta kenë pak të vështirë në fushën e bashkëpunimeve, komunikimeve, investimeve. Pra nuk është momenti i mirë për t'i parë gjërat që hajt po hapem tani, po zgjerohem tani. Dakord, ka një moment shumë sublim, shumë idealist të bukur ose ëndërrimtar në një investim, por ka edhe një mur i cili del përpara dhe tregon edhe kushtet dhe vështirësitë e një investimi ose të një pune. Kështu që vëgjëreshët ta marrin me qetësi. Megjithatë edhe këta të premten mund të kenë një përfitim të mirë, një bonus ekonomik. Shkojmë te peshore. Përgjegjësi të mëdha peshore, sepse Saturni përballë shenjës tyre, Neptuni përballë shenjës tyre, ja u ka bërë jetën shumë bukur, por janë përballë marrjes së një vendimi shumë të rëndësishëm, sidomos peshorët e lindur në 10 ditën e parë. Domethënë, nga duke i parë gjërat shumë bukur, mund të dëgjojnë diçka dhe të zhgënjehen dhe në një marrë
martesë ose në një bashkëpunim të dali realiteti pa pritur përpara dhe këta të zhgënjen dhe ta shikojnë komplet ndryshe marrëdhënie që kanë pasur. Pritura, por me durim sa të kaloj. Akrepi 2. Sepse u del edhe këto 2 kanë shumë të mirë akrepët në lidhje me komunikimet me jashtë, me punët, me në një udhtim të bukur, sepse në përditshmëri puna e tyre do t'ju japi një përgjegjësi që nuk e mbajnë dot, ose nuk është momenti që ata të mbajnë një përgjegjësi ose një punë me shumë, si të themi, me shumë letra, dokumentacione, me shumë emër, do me thonë sikur nuk janë gati ose ndjen si të lodhur. Por nëse do duhet të shkojnë jashtë, të udhtojnë, të komunikojnë, të hapin një aventurë të re, do thoshe do ishte mirë. Shigjetarët. Për momenti shigjetarët jetojnë në një re roz, mund të themi, flën tek ajo reja roz, udhtojnë me atë re roz, ndrojnë me atë re roz, edhe do vazhdojnë kështu dhe për disa kohë, derisa në një moment të zgjohen nga kjo ëndra e bukur, që mund të jetë edhe me tendenca të vërteta, edhe aty të dali realiteti që kanë dhe përgjegjësira, kanë dhe detyrime dhe s'mund të fluturosh gjithmonë. Megjithatë, kjo është një javë e bukur, erotike, me ato gjësitë rozës, dhe një çështje ekonomike të premten që favorizohet Britsjavë. Me një yll e di pse se po marrin më shumë përgjegjësi se ç'duhet në çështjet familjare ose në premtimet që u kanë bërë njerëzve të afërt ose në mundësitë që shikojnë rreth vetes tyre. Pra sikur kushtëzohen nga një rregulla detyrime ose mendojnë që njerëzit të afërt nuk janë aq mirë për momentin ose detyrohen të bëjnë gjëra më shumë për të afërmin dhe kjo i kushtëzon në një mbyllje në vetvete dhe me përgjegjësi. Ujorët do marrin një ngritje në detyrë, sidomos ata të lindur në 10 ditën e dytë do marrin një ngritje page, do ecin mirë, ekonomia sikur do t'i favorizohet dhe kryesisht ata të lindur në 10 ditën e parë mund të kenë edhe një propozim shumë të mirë, shumë serioz në jetën e tyre personale. Pra dashuria do jetë shumë pozitive për ta dhe do jetë një impuls pozitiv për ujorët në këtë periudhë. Kemi dhe shenjën e fundit që janë peshqit me 3 yje për këtë javë. Motoja kryesore e peshqve për këtë javë është ekonomia. Ekonomia në plan të parë, aty gëzohen, aty lumturohen, aty zhgënjen, aty rrotullojnë, pra gjithë bota, qendra universit të peshqve në këtë periudhë është ekonomia. Po jo vetëm peshqit e lindur në 10 ditën e parë, po edhe peshqit e lindur në 10 ditën e dytë, të cilët do ta kenë një çik më të shtruar rrugën, po jo me qëllime kaq të largpamse sa ata të 10 ditët e parë, por gjithsesi dhe ata do shtrojnë një plan të mirë ekonomik, por edhe erotik. Të lindurit në 10 ditën e dytë të peshqve mund të kenë një premtim ose një lidhje shumë bukur erotike kësaj jave. Gjithsesi është java e fundit e marsit, kështu që po ikën, dhe ne javën e ardhshme do t'jemi sërish me Merisheun për parashikimin e muajit prill që po troket. Kështu që do ta mirpresim Merin të ënën e ardhshme. Ndërkohë, për gjithë ata që duan të kenë një kontakt më të drejtë për një parashikim të personalizuar, e gjejnë Merisheun në Facebook me Merisheu, kurse në Instagram merisheu.as. Ky është akaunti i Merisheut në Instagram. Falenderoj shumë që ishe këtu. Uroj një javë të mbarë, Meri. Faleminderit që na ndoqët. Natë e mirë që jemi nesër.